Përshëndetje miq të mi të dashur të emisionit të pasdites së dita. Me mirë se po takohemi në këtë pasdite. Temperaturat tashmë kanë filluar të jenë kogja të larta, kështu që shpresoj që ju jeni të relaksuar në shtëpinë juaj dhe po na ndeshni pranë ekranit të DTV-s. Njëkohësisht ju njoftoj që jemi direkt edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook DTV edhe në YouTube DTV Official. Falënderimet shkojnë për mobilerin Solos, mobileria Doni, Ajdini Shpedicion Logistik, Berisha Group dhe Hirta Center, që edhe sot është për kujdesur për veshjen time. Ju e dini që në emisionin e pasdites zakonisht trajtojmë tema të ndryshme, duke përfshirë edhe aktualitetet ditore që ndodhin gjatë gjithë ditës, më që jemi emision direkt. Kështu që sot un kam një libër në dorë që do të flasim për anekdotat, për atë trashëgimin shpirtërore që ne kemi edhe që është trashëguar brez pas brezi dhe po na përcjellin edhe sot, në fakt është rikthyer edhe kjo interesimi i madh për anekdotat edhe për përdorimin e tyre, sidomos kur përdoren në vendin edhe në kohën e dur. Në studio do të flasim bashkë me autorin e 8 vëllimeve me anekdota. Njëri prej vëllimeve të tyre është i përkthyer edhe në gjuhën angleze, por edhe një vëllim tjetër sapo ka dalë. Është ky libri që unë e kam në duare, që është Anekdota shqiptare nga mërgjimtarët. Kur jemi këtu te mërgjimtarët, shfrytëzoj rastin që ti përshëndes të gjithë mërgjimtarët kudo që janë, pasi që në shikueshmëri kemi të shumtë edhe gjithmonë janë pranë DTV-s, kështu që janë ata të cilat edhe pse larg vend lindjes i kanë ruajtur gjithmonë anekdotat shqiptare. Autori Sali Zogjani, të cilin tashmë e kam në studio, do të fillojmë të bisedojmë me të, por para se të filloj të bisedoj me zotrin Zogjani, dua të lexoj edhe dy vlerësime në mesin e shumë vlerësimeve që janë bërë për këtë librin e fundit. Dua t'i lexoj dy vlerësime. Njëri është nga profesori Ramiz Kelmentia dhe tjetri është nga Daud Demaku. Po fillojmë me profesorin Ramiz Kelmentia, se çfarë na ka thënë për librin Anekdotat shqiptare nga mërgjimtarët. Anekdotat e botuara të autorit Sali Zogjani sjellin porosime një humor të shëndosh dhe të këndshëm, përshkruar me nota të mbreta satirike, para të cilave nuk mund të mbetësh indiferent. Unë ndjeva kënaqësinë të posaçme kur i lexova. Pas Anton Qetës, për mendimin tim, Sali Zogjani është mbledhës më i mirë i anekdotave shqipe. Këtë gjë e ka thënë profesori Ramiz Kelmendi, sa i përket vlerësimit të librit Anekdota shqiptare për mërgjimtarët, kurse profesor Daud Demaku ka thënë kështu: anekdotat ndërmjet kuptimit tematik, nëpërmjet humorit e satirës, ironisë e thumbimit, fishkollojnë vese e dukuri, të meta e padrejtësi, duke sintetizuar një tërsi normash me anë të idesë së objektit, filozofi popullore me mençurinë, urtinë e tij në rrjedh të zhvillimit të bisedës në odat e burrave, arrin të shprehë gjendjen e frymën aktuale të aktualitetit shoqërore politik. Ndaj anekdotës duhet gjetur momentin e kohës, kontekstin bisedor, sepse po nuk u tregua në kohën e vendin e duhur e të caktuar, anekdota falimenton. Kështu që është ajo që na tham edhe në fillim, që nëse anekdota nuk përdoren në kohën edhe në vendin e duhur, atëherë ajo nuk ka kuptim. Përshëndetje i thomi autorit të librave, zotri Sali Zogjani. Përshëndetje, mirë se kjo ardhë. Edhe unë ju përshëndes, stafin e televizionit, shikusit dhe në veçanti me gjimtarë tanë. Nuk e arraja asë njëherë. Edhe për ju përshëndes me një përshëndetje anekdotike, që ka të bëjmë mikpritjen shqiptare që shënun malsin e hëtit nga profesori me metalimi. Shkën musafiri kur hinë hët, në konak, i zëtë i shpisë i dëshërën mirë se ardhe, me fjallë mirë shkel të koma, mirë të fërët goja, sa kofshër nëfsh, të qirë dhe në këtë ditë lumë e të gzume me jeshu këtë vend e këtë kovend. Musafiri ngritë dolin, i përshëndet praneshmit me fjallë, anë miku i kësaj shëqërije, këhë për të detit zi, dikon larkë. Më një ka sëllë me kashë, si më rena që jashtë, e këtë fjallu kapë që një balë të agardhë, që larushku, dushku, që samari, mushku, që vena bardakut, që mjallë të mustakut, e i bëftë mirë stomakut, e i rritë nera dëzëtit kanakut. Kjo është një përshëndetje anekdotike që është shënun malësin e hëtit. Falim deri ty që na ke përcjell në studion e pasdites këtë përshëndetje kaq të mirë, po është interesante se sa shumë anekdota kemi edhe të gjitha pothuajse i mbani në mend. E po tash kur të merresh me një punë, bën ja hizmetin që duhet. Çati ki edhe vëmendjen edhe mjafton titullin, mja përmend, mund kujtohet se
Që boni, për shembull, kur garu dhe atë ka ditë cilit kinë gjështë i cilës dele. Se u morë veç me qato. Që me qato u morë. Mirë shumë, por, para se dolin të anekdota që kemë nga të regu shumë, e unë të falenderoj shumë që kemë marë mundin edhe kjo arë sot të këni, një kusish më lejoni të uroj edhe për botimin e fundit të librit, që sa po është dolin në treg, edhe është një, ajo pjesa që një vina dhe zamra shumë, është për mërgjimtare të cilit asë njëherë nuk i kanë haru këto anekdotat dhe i kanë marë me veti, pavarësisht se sa largë vendlindjes ka qenë, por a mund të një më të regu fillimisht për rëndësin e këtyre anekdotave, për rëndësin përgjithësit të këti ushqimi shpirtëror që na shqiptarët e kemë? Ne anekdotat kanë rëndësi shumë të madhe, sidë mës për popuj të rëbënum. E kaluara e poplë të tonë ka qenë shumë e ranë, rëbëria shumë shekullore, ka borë që nuk kemi pas asë shkollë, asë liri. Shumë gjarë e historike që kanë ndodhë, nuk kanë mujtë të shënohen. Por jënë për cilë brez pas brezi për mes urtakve tanë, për mes këngve edhe anekdotave fjalëve të urta. Kështu që, kur të shkruhet një ditë historia, se nësë kemi shkruhet, endhe historinë e vërtetë. Shumë gjarë e historike e në pa u shënu, se s'kanë mujtë prej okupatorit më shënu. Edhe ato në gjarë kanë më marë prej shënime, prej kongëve dhe anekdotave, se së mund të shënuën nëryshe, se nuk i ke kërkon. Për shambull, jë mbani më jamnin Mavriqi. Tragedia që kanë ndodhë dhe Mahmetit në Mavriqi, nuk shkru në histori. Ashtë një tragedi shumë e ranë. Edhe hynë familje, një shfarosi, një pushkatojnë, një vrajnë. Shkën një fëmija tje, se ditë bajrami. Shkën një fëmija tje, lajmërënë, shpejtë, kështu, ka ndodhë, dhe i organizën, e lonë namazin, që një zonë priten, e i vrajnë edhe i marën atë, se ata vështë dy nusë i këshin marë me veti. Dhe ta shërkëmën një anekdotë që fletë për këtë nxarje. Kur shkën njës me po, i thujnë o dhe Mahmetit, bon i furë që s'ka ma keqë, ja, thët ka. Po që s'ka ma keqë, thët mu pastranu, une, ato dy nusët ishin me të nej, po më punej mendja, thët. Edhe dullëm edhe i pështum dy, prej që aty në dyjave, aty këshin qenë shtatë zonë, thët ka mu bon i katon. Edhe më hona është, ose në rast, për shemëll, të Gjemajla Bria, Lohi Gjemajla Bria që shkën të një mekë edhe kur këthejet për vetë Gjemajli. Gjemajla Bria ka qenë një njeri shumë i meqërë. Se të qësh ishin e ta mishtës, kur qësh? Ishtë tranu i zëtë i shpi, se këshin lidhë për një direki. Ma zë ma keqë, s'ka ma keqë, jo ka ma keqë, qësh? Mu tranu krejtë, mu s'me pas kush mi lidhë. Në honë, e ta shë këtë në gjare historike që kanë ndodhë në poplën shqiptarë, nuk kanë mujtë shënuhet se s'ka pas shkollë, atë liri. Jënë rujtë për mes trashëgjimis. Pa trashëgjimi, s'ka e sëri. Na kemë, për shumë, trashëgjimi për lëkmi. Qoftë materiale, qoftë shpirtërore. Po, një pjesë e kësaj trashëgjimie e ka venë në trashëgjimin botërore. Të hynë në mbrojtje në UNESCO-s. Është për shumë, Butrinti, Berati dhe Gjirokastra. Nga trashëgjimia shpirtërore është kënga polifonike, po kemë edhe shumë vlera tjera që mund me hyjë në mbrojtën e trashëgjimis botërore, në regjistrin e UNESCO-s. Kemë edhe tjera që na i kanë marë. Po kemë edhe që na i kanë marë tjertë, për shumë... Lahutën? Lahutën, Plisin, Plisi e ka venin në UNESCO, është Gjubleta, po ku ka? Qëndisje matë mirë se në Gjubletë. Por ne nuk kemi e dhonë rëndësi, nuk kemi punu, edhe të anekdota, nuk e kemi mledhë gjitha. Por e përmbylli këtë pytje, me një thonje të fishtës, edhe të lasgush për adecit. Fishtë a thëtë, trashëgjimia është palca e kombit. Palca dhjetë që është, ndërsa lasgush për adecit e krasën me tapin e kombit. Trashëgjimia të është tapia e kombit, do të të rujmë, sa me e fort jetë tapia dhe palca, aq ma i fort është
kombi. Po, kurse, kush janë bartësit dhe krijuesit më të mirë të kësaj trashëgimie shpirtërore që na e kemi? Janë shumë. S'muj mi përmend të gjithë, po u kisha vequ disa. Mund të fillohet prej Lek Dukagjinit për kanunin. Kanuni ka qenë një ligj i kohës, që kur po përkthehet në gjuhë të huaja, po vlerësohet shumë. I ka rregulluar të gjitha raportet në shoqëri. Edhe Binakalia. Binakalia ka qenë organizator i Lidhjes Prizrenit, i kuvendit Junikut, ka marrë pjesë në pajtimin e gjaqeve. Para disa vjetë është shkruar një libër dhe është dekoru për presidentit Nishani, me çmimin më të lartë, kalorës i Skënderbeut, Binakalia. Mirë po, është një punë këtu që në ka silë shumë dëmë, në ka qitë pak për binarëve. Trashëgimin të në ka zhvlerësu. Jënë dënu njëzë pëse për këshur kullën e Binakalisë, në kohë në rejimit komunistë në Shqipëri. Jënë dënu njëzë pëse të këshur e kullën, api me lakmia. Êshtë shpërnda familja ti, është ikë, jënë ikë, jashtë shtetit, jënë burgës, jënë pushkatu. Kretë këtë vlerat tina, Binakalisë për shemëll jënë hullë, përsh, nuk o përmenë, mos ka guzu kërkush mja përmenë emnin. Tëni mund të flasim për Gjemaj Lëvrinë, bilin Gjemaj Lëvrisë, Binakalia i thëtë në kuvendin e Juniku, thëtë mas me e ti do t'jesh, do t'i marsh me hyrët e pleçnarit. A i ribi që ma i abrija atëherë, po kërë ka një t'ju full, atëherë ka thonë ti do t'jesh mas meje. Më ndej Ramadan Shaboni. Ramadan Shaboni ku shkën në tropojë të një mikë, e mërë me veti Hasan Prishtinën edhe Azembejten. Shkojnë atja, ta i presin shumë mirë, e këshin një kongën Azembejtës, e ta shdojnë me qitë kryveni Azembejten në odë. Se nuk jënë shty atëherë njerës në odë kush po delë kryveni, su kur tash në parlament që asë ka rënë, asë ka regull, aty ka pasë regull. E i thetë Azemi, thetë, ja, unë jëmë për qarkë, nuk jëmë për o gjakë. Atëherë i thetë Hasan Prishtinës ullu, thetë, ja, së mundë më ullu në para Ramadan Shabonit. Se kur e kam Ramadanin për para, e kam hartën e botës. E vlerësën atë njeri që i meritën ofër o gjakët dhe qenë, të o gjakët. Bile është një anekdote e kom atje, kur ullet njëni se ka njëftë, po kur hene e zëti shpise e shetë që ullën mes të odës, dhe të e dirkon jaja, dhe të zdalë se lujë venën zëtë, nëse me epë një fjallën, në në që së gjakën që të nga të mehe, dhe ja lujë venën në gjakën, se dhe më honë ka fjallë që dinë me full edhe e meritën venën, ose për shambull të Rejathoni, kur hene Musa, kështën në Prishtinë, Regja ka qenë trashëgimtari Ramadan Shabonit. Kur hinë më nëdi, thëtë Musës, hajde ullë që kënë të unë, kështë pasë Musafirë, njënë, thëtë mërës, mundet Musa më ullë para Musafirë vatje. Dhe jo, kënë Prishtinë, nështë të nga të regën në dishka, se që të ata shumë e ronë. Dhe për letë fletë për që atje, dhe jo, dhe nuk fletë se ka të avjotin e knusit, pa hypë nalë të kënë. Dërvish Gogjuli, kriju si i kongëve dhe anekdotave më të mira. Kongë që i ka kriju, tekstet e kongëve të Dërvish Gogjulit janë edhe me rim, edhe me përmbajtë, edhe me krejtë. E qëtë kongën a Zembejtës, shka një shpion i kalëzën komandantit të policisë atje në Vushtre, dhe të piknën kongën a Zembejtës Dërvish Gogjuli, e thiraj. Kërë dike që se ka thirë për nëjtë mirë, për kur hini mërëna e po një drumë mazdere, edhe një shtelin të avullin, me njerë mërvesh për shka ka thirë. Këmë një tha që i keqit një konga Zembejtës, dhe po. Ullu mërë shtelin ki më aknu. Afsia e ti kryuse, aty për aty e ka kryu teksin kundra Azemit. Jo më Zembejta me shtatë zemra. Po janë i zime qëderi për bjene dhe për kënën. Azembejta, Azemgalica, ta po në shërën krej Drenica, Azembejta, e Budolla, luftohet me Dërshov, këpën në gëndë, tha qështu e këna na, qështu, kënu, tha vazhdimit. Edhe, a i shpionë i prap shkoj, tha vëlla, prap për kënën, tha, dirja është, unë i këmë dho leje. Në mëhonë ka qenë një gjeni, ka mujtë me kryuë,
tekstin aty për aty. Tekstin, ka nga Ahmed Delis. Teksti ja zëm i Dervish Gojulit. Do më hënë, kanë qenë krijus të mëdhaj këta, njerëz që kanë ditë me krijuë, më ndej këti Tahir Berishën. E deri të Mujlosh, i ke shumë e shumë krijus që kanë, jenë shkru disa libra, për shkru për Gjema Lebrin, Bina Kalin, për Mujloshin, për Tahir Berishën. Tahir Berisha, për shumë, kërë pytë, Cvigji, shkencëtari sërbë. Prej ku jeni ju në Kosovë këtu në këtë të trojet shqiptare? Dhe të vëllaj nuk e di me datë së është kuhelash. Veç njëthet e di dhe kam argumente që na këtu jemi para dreqit. Në honë e i përgjigjet me metaforë, jashtë të akonisht të fortë. Na këtu kur i me ardhë, kur ardhë dreqit këtu në ka gjithë. Na jemi matë partë këtu, këtë trojet. E, jënë shkru disa vepra, disa libra, po ka mundësi më shkru edhe ma shumë. Në një pjesë e kësaj të rëshikimi o shkriju në ODA. ODA është bo institucion, s'ka pas mundësi, shkollë, s'ka pas kërgjë, në ODA. Në ODA është të reguë histori, anekdota, jenë kryuë fjallë të urta. Një pjesë shumë e modë të rëshikimisë, se në ODA është kalit mendja. Ati hongër, si të të poplë, hongër pas uli ka një kukër. Një janë i në ODA dhe pithojnë, ti ki shkollë, hajde më na folë. Tha jolla i më në bura, tha, provimi ODA-s ta shumë ma i ranë se i shkollës, se në shkollë kari i provim. Bjen herën e parë, kalën herën e dytë, në ODA-s kari i provim. E bënë e gabimin, ma shumë i ranë. Ma i ranë është të gabimi ODA-s se më të zonë lisi për funi, se lisin vjen të hek dikush, a gabimin e ODA-s nuk mund të të hek kush. Në onë është doshtë njerët, ata që kanë ditë me folë, edhe ata që kanë tjerët që kanë ndëgju. Një për Mujloshit, i thëtë daja mu, i thëtë, këm pasë qëtë më arë me ty, se kur për i tregën me selet, krejtë u dhe heshtje për të ngujnë, e ti mësëje, e tani i tregën edhe unë. Dhe të s'ka problem për e një për të mund është me arë, po tani më delë punë mund, qëfar punë e delë ty, dhe tani unë dhëtë më arë me ty, se ti zdi kur me tregu. Anekdotën e se tregën me ven, a e shuhet, nuk ka kur farë lezetje. A duhet me kanë edhe ndëgju si mirë? Po, më varët sa kuptan anekdote. Nësë dikush edhe se kuptan, shpesh herë më kanë dohet, qka deshte me thonë, me këtë anekdote, qka deshte me thonë, se fjalla gjuhet në shenje me imaginuar, aje që kom atë mizën ma zveshi, aje, ati i djegë. Po, cilë është vendi anekdotave i kësoj të rëshikimi shpirtrore që na e kemi sa? Anekdotat është pjesa me pëlqyër e letërsisë gojore, edhe me përhapura. Janë të regimet shkurta, ku me pak fjallë, skalitura, me mjeshtrije, me nëqëri, thuhet shumë. Pak fjallë, po thuhet shumë. Kanë mesajë edukative. Mesajë anekdotës është edukativ, ku vlerësohër virtytet njërzore. A ka edhe një petë humoristik që i jeshën biseden edhe... I lezat shumë është. E për matë kanëshme, matë lezet shme. Edhe bilethuhet atje, aj që ja den bisedes ranin, e jeshën edhe venin edhe kuvendin. Dibrante ka një shprejhe tjetër. A të thoi njeri të i ka hije fjalla, detit vala e kalit shala. Kali pa shalë. Dukët interesant. Po, kurse, në këtë hyrjen që i bëma në këto, dësta është të dalim edhe pak minuta të këpuna juaj e cila është shumë e madhe sa i përket rujtjes trashëgimis shpirtrore që na i kemi. Ju tash me i keni 8 vëllime të bëtuara. Njëra për tyre është edhe në gjuhën angleze, kurse tjetra kjo e fundi që sa për i ledzova vlerësimet, janë nga mërgjimtarët, në fakt. Ajo pjesa që na i kemi shumë për zemër edhe pikrisht tash është koha kur ata fillojnë edhe me arë këto përpushime. Po, qësh lindi këtë kjo ideja me bo librin nga mërgjimtarët? Kënë kontaktu me ta? Je manit ndoshten nga mërgjimtarët se qësh e kanë rujt ka shmir anekdotën shqiptare? Unë e kërja këm fillu punës me mbjellë anekdota, këm pas fatin që gjysh im ka pas e vëtë. Aty këmë dëgju bisedat ndryshme, për nxarje historike, tjera, po mas shumë të ima ka shtu kur eshte në anekdota, edhe këmë fillu, kur më të imi mledhe anekdota, të nësoj pa letrash.
ma vëni ku më sistemu edhe një herë e erë bacantën në zyre me bisedu për këtë manifestimin folklori burimor i Llogosit, maj në gjithë dy vjetë një herë. Edhe ja tregova që ato shka i kisha përpunu, ja edhe ashtë ato letrat edhe i këqyre, mas ja 4 ditë erë tha, ti do të mi pëtu këtu, paske në hatje për anekdotën, shtu edhe më dha kurajo, unë bile bukur me fejgja dhe ashtë, të isha akum bon gja jo, materialin e pare kum bledhë në fshat, edhe në fshatrat për rreth, më ndej kam shku edhe në Duka Gjen edhe në Drenice, Macedonije, në Preshjeve, në Shqiprije, kështu që i kom mledh material në të gjitha trojet shqiptare. Në bisa, në gjitha trojet. Për afërsisht, sa anekdota? Anekdota janë 8 libra, se cilë i ka ma shumë se 300 anekdota. Do në, dikon 303, dikon 320, dikon 320, po gjithë liber i ka ka ma shumë se ka 300 anekdota. Edhe tani erë puna me mërgjimtarë tërën, kur kanë shku jashtë, s'kanë posë valigjën, në strojcë. Që aty në strojcë e kanë morë, kanë tërë bukë edhe ka pak djathë. Edhe në kanë shku me familje, në shku veç vetë për me punu, për shkoqe ekonomike ose politike, kanë ikë për vendit. Po me veti që aty në strojcë i kanë morë edhe një pjesë trashëgimisë. Anekdotat edhe kongët. Ato e në bo urlidhje me atë dheunë. Mu më ka thonë një mërgjimtar në Amerikë që jetën, tha, jetëj shumë gjatë në Amerikë. Kur nuk më pa onër për në Amerikë. Ta në onërat ishë në Kosovë. E këtë të shmënë se shpirt nishtë jenë këtu. Më ndi kanë bo shumë. Për shumë, ki rasin e Skënderbeu, ka pas pozitë të lartë u shtarake. Mërgjimtar këtë jetë edhe punën për pavarësinë e Shqipërisë. Ke rastin e Hasan Prishtines, Ismail Qemalit, deputet në parlamentin Turk, i lanë ato beneficione, këthehen edhe i bojnë. Bile unë për të regojë, mësë jashtë, jem të besedu në këtë tim, Hasan Prishtina ka qenë 7 ditë në dhe në gjyshit tim, në Harilaq. Se Harilaq është rronë zmalit, e aty kënë vendus, është në gjare shumë me rëndësijë, me metruki që e qunë kuvendi Harilaqit, e shtinë vazhdën e kuvendeve për pavarësi. Edhe Hasan Prishtina ka po planin ju më shpallë në Vlorë, asë në Durës, po në Shkup, në qender të Dardanisë. Po kur më rinë Shkup, e Burgosin. E Burgosin edhe së mundë tani më marë pjesë asë në shpallin e pavarësistë në Vlorë. Se Hasan Prishtina ka mëndu që se... Atëherë Vlora ka qenë një kasaba e vogël, kur që një fendbanim shumë i vogël. Shkupi ka qenë qyteti maj madhë shqiptar, e Hasan Prishtina ka planifikur që të shpallët pavarësia në Shkup, në qendrën e Dardanisë, mund në qendrën. Po ajo i ka pengu edhe Serbisë, edhe Rusisë, edhe kështu që shëqatat e këtyne, shëqatat e mërgjimtarve, kanë punë vatra, shëqatat në Evropë, kanë punu shumë në sensibilizimin e opinionit ndërkomtarë për pavarësin e Shqipërisë dhe për pavarësin e Kosovës. Edhe, po ju thëmë një detalë se kom marë pjesë, shëqata Papa Klementi Albani 11 në Zvicë, në kanë Suedi, më thirën apo vjenë në Lorë, po shkojmë në 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë. Edhe shkova me ta, Vlonjate që është ndërën e këshëshin se në autobus për para shkru i ke mërgjimtarën nga Suedia. U që ditë që në qysh ka nërët pej Suedisë, në honë janë adhëdashës, janë patriotë mërfilë. U ha bitë që në qysh ka nërët pej Suedia me mërë pjesë në këta. Në faktë edhe librin e keni filluar, ta duam adhëhën, si e duan mërgjimtarën? Ta duam adhëhën, si e duan, ashtu që e duan mërgjimtarën, vërtet e duan shumë. Kanë shku disa mërgjimtarë, kam pej Prishtine, kur ju nërë të tani për shkine komë në Vlorë, për me të reguat atë dhe dashurin. E kështu që këta mërgjimtar, kur u stabilizun pak, se në fillim, kur kanë shku mi fshi rrugët, bile e ka asat me kulli atje në poezi për mërgjimtarët, që janë sharazhi, jo kanë prej drungët aty në
Beograd, për shembull. Tash nuk janë mosharaxhi. Tash janë krijues të lëmive të ndryshme. Kem shkrimtar, kem poet, kem piktar, kem këngëtarët më të mira në botë. Shqiptare janë, mërgjimtare. Rita Ora e shumë të tjera. Janë sportista të dalluar. Unë njerë kur kisha në Zvicër, promovimin e libra kur e bona, po më tërgan një profesor në pension ishte, shqiptar. Tha, lunë të ndeshja Shqipëria me Zvicërën. Po më pyta një Zvicëran, për kon je? Êshtë për Shqipërinë, tha, nuk i drejtë, pse? Tha, kush fitën shqiptar për fitojnë, se dhe knej tha, shumica lojtarë vjenë shqiptar. E për para tha, minëzit të falke. Po tash kur kanë po që ko, artiste, kryuse, sportiste, këngëtarët, mirëfelte, për du më thonë, atëhere veç kanë fillu, tha, edhe më na vlerësu ma shumë edhe. Kanë bon shumë për pavarësinë, kanë kontribuë me mjetë, edhe sot e kësaj dite, kontribuojnë, qojnë mjetë. Edhe në pandemi që e patëm, kanë kontribu shumë. Kanë kontribuë shumë për pavarësinë e Kosovës, edhe një pjesë aty në mjetë, më vjenë keqë, po nashta edhe është keqë përdorë. Nuk i. Një ditë, kur shkruhet historia vërtit, atje me një kantë me shkenjat, me shkronja tarë, sa duhet shkruhet kontributi i mërgjimtarve, se e meritojnë. E meritojnë. Kjo është aja që më ka shty mu, me më lidhë, dhe ta që fillun më qua anekdota. Dhe për thamë, vetë kanë fillun me të dërgu? Fillun me dërgu anekdota që i këshin dëgju prej... A u habitit ti se sa shumë i kanë rujtë ato? Shumë, kom material edhe për një liber. A, sa mirë, dhe më thamë, kemi edhe një liber tjetër që kam e... Edhe dhe të vazhdoj, me më lidhë me anekdotat prej mërgjimtarëve, se ata i kanë mojtë si urlidhje me abdhevën. Për shembull, mërgjimtarë që kanë të regonë anekdotën që më ka të regu thët gjyshi, ose gjyshja. Ashtë, unë i kom këtu në këtë liber, i kom 85 të regjimtarë, 10 janë femna. Edhe femna. Kjo është më rëndësie, 10... Në librin e fundit? Librin e fundit, 10 femna janë të regjimtare femna. Mërgjimtare? Mërgjimtare femna, 10. Bili ku më qitë edhe fotografite, biografite, edhe të mërgjimtarve. Po du më thënë se... Kanë fillu edhe femnat me tërgu, pëse anekdotat nuk është prone, veqe me shkëve, po ka po pak feja një farë dalimi edhe femna shqiptare, kemi pas mretneshen mërë e femen shqiptare. Teuta. Teuten, kemi pas, femna shqiptare ka najtë njëtë bashkë me burat, ka morë pjesë në kuvende, në pleçni. Elena Gjika. Shumë, po feja të një ka po pak atë dalimin edhe ka orë puna që kam jetë pak e vequme. Bile këm një anekdot kër vjen një Shqipni se ka shku herët në Shqipni aj, e këtu në Bugajgjia në Papusha. E thirë një kushërit, hajtë të kom dorsëm. E merë një, se kështë janë një joga tjene, në lushnje, e merë një Shqipni, sa ki që e morë në Kosovë, po hajtë shkojmë bashkë edhe vinë. Kur vinë, kur hinë mrena, përshuhojnë, veç moshkuja, i përshuja i Shqipnisë. Se atje ka fillu emancipimi pak më heret, dhe përpyjtë zëtin e shpisët, ku jënë femnët, a fa veç femnët e bojnë, dorsmen veç në burët. A i tash i shkon menja mos përshka këtina. Tha e se brashtu, tha në konë regullë, tha se kur hinë konak, tha nona jote është nona jame. Motra jote është motra jame, qika jote është qika jame. Gruja jote është gruja jame. Ja la që të të gruja tha, më super. Kështu është. Një vërgakon kjo pjesë, po, tek pjesa e mërgjimtarve që the kanë fillu më më ndërgu vetë, cilat për janë e këto dave ti kanë ndërgu femrat? A e marrë mena një o dy që mund është më në të regu për momentin? Po, muhimi të regu e disa anekdota, për shumë një Makfire Canoli në Amerikasht, aja të regon një anekdot, kur njëni paska qenë bashkëvanë gjikë, në Prishtinë shumë, ka posë marak bashkën, a një tjetër e kështë posë një mzatë, po lidhe ka mojtë, qështë e këputë, e shko një hinë bashkë, ja prishë bashkën, a i vjenë shumë rëndë, se kështë posë janë maraklije, punë të rëmire, ta shkonë kjo mi kërku falje,
Tha, une qefin së të paguj, a domin, ta kër më të pagu. Vëllaj, tha, më si s'mun është më pagu qefin, a domin s'ki më pagu, e, se ti më si ki, je i vëbek. Qefin prishtash. Po, s'ki domin, qefi mu më ka prishtash, domin s'është me nësë. Edhe, une kam edhe dy recenzues librave. Po? Mërgjimtar. Mërgjimtar. Mërgjimtar, recenzent librave. Muhammed Mjeku dhe Ganibit Yqi. I përshëndesim shumë. Edhe unë i përshëndes. Keruan kontakt me ta në librat prej fillimit, apo ma vonë? Po, gjithmonë i kanë marë librat. Une kërë bëtova librin në anglisht, erët Gjek Marine, është një profesor në Talas, ligjëran letërsinë botërore. Edhe erët në Prishtinë, unë i adhurova librat. Ta një më thiri të grondi, atër e grondi, por s'ka qenë kjo i farë. Edhe dollëm me pi kafe, e po thëtë tha, e përkëzoj këtë autorin, këtë përkëthysin tha, unë zgudzoj me hinja saj punë, a ishte doktor shkence, atje ligjëran të literësinë botërore në Amerikë, edhe të zgudzoj të me hinja saj punë, se është shumë e ranë, për shambull, më dha një shambull të italiani, thëtë këtë i thëku, na kemë fjash prej në tonë shumë të fërtë, gurë, gurë, bëhat murë. Po. Italiani tha, si pëlqen kjo, italiani ka shprehin e vetë, për një ditë së ndërtohet Roma. Nëmon, se cili popël i ka, a kjo jonë është me fërtë, gurë, gurë, bëhat murë. Po, ati tha, dhëtë edhe me përkëthy, po edhe me përshtatë, në gjuhën anglishtë, për shemëll, dhëtë edhe me përshtatë, tha, unë i thash vëllavë në Swahilu ka qenë, njëhë si mirë janë i duhet, e ka doshtane, se pe doshtë, pe njëftë, së më nëshme për këthy. Po, besoj që ke ledzua dhe anekdota gjuave tjera. Po, janë... Nëse i bujna pak dalimet mes anekdotave shqiptare, edhe atyre qëfar ke ledzua ti që nuk janë shqiptare? Une, dashë nuk përdu më po vejkjarë e me amojtë anën, po, më më duket se anekdota tëna kanë mesajë shumë të furta. Kanë mesajë shumë të furta që jenë kryu nëdë. A vinë këto mesajë shumë të fortëra prej asoj që kemi qenë popull i vujton? Edhe i vujton, edhe i rëbrum, edhe po, jemi populli maj vjetër në Evropë. Jemi populli maj vjetër në Evropë, se në ka rëbria, në ka prunë këtë gjendje që të përnyshe, jemi populli maj vjetër në Evropë. Bashë qaj Gjek Marina tha, unë kur bisedoj me profesorët Amerikanë në universitet ku punën, ata më thujnë, ka ti këtë një uri. Tha i thëmë, po ju i një me një kulturë, në një me dy. Se jam i një poplit matë vjetër në Evropë, e kam traditën shqiptare, ta një kom marrë edhe këtë kulturë në ju. Për studia edhe ka. Më kanë bënë dy, a ju i një me një. Edhe kjo një anekdotë në vetë, një përësi në vetë është. E ajë kërë ka bënë një vlerësim aty në libër është, librit gjasht, e fillën me fjalinë, dhe guri gjasht në murin e anekdotës gjasht. Edhe komentën a i bukur e analizën edhe vlerësën të rëshikimin shpirtërërë se është shumë, shumë më rëndësi, pëllë televizionën të në e kam një vrejtje. Kjo apin hapsin dhe emisioneve dhe programeve, kemë shka prezentojmë na, kemë. E dini se neve i kemë dikun rrëth 500.000 vargje të kongëve kreshnike. Po pëjtë me 50.000 i kanë prezentu e i kanë botu e i kanë përkëthy. Na i kemë 500.000 vargje. A rezikujna me i zhduke dhe këto? Po, ne edhe për shembol kultura, Ministria Kulturës duhet mu marë shumë, mu do mjetët mjaftushme për mledhjen e kësaj të rashikimije se është shumë e vlerë, e vlerësojnë. Une ku marë shumë kësi lavdrim e sen prej njerëzve që i kanë morë në anekdotët dhe ja këmë lezu një Amerikanit taj prej një imali të zi atjen. Ja këmë lezu dhe një Amerikanit disa anekdotët dhe të habit dhe të është shumë mesajët forta, i kanë pëlqyjë. Kështu që e këmë bo promovimin e librave pasaj se në vitin 1995 e këmë pëtu librin e parë. E për 65-tës ja ke njësë me mbledha në këtë dhe. Po, edhe kom librin e funit tash në 2022. Edhe i tjetëri po vjen tash edhe pak. Nashta vjen ka dalë, po
tash pak më ka dalë, po shko puna se pandemi, këto e kësha bëtu në para... Po, ka ndryshu rrethonat, pa? Para, jo, po e kësha bëtu para 2 vjetë, ama s'më isha me dalë në teren për shkak pandemi, se u e... Beseni se kë... me shku e jashtë, kërkujnë, hajde për më vëj librat në Gjermani, hajde në ka, hajde ka. Po s'kejmë vizë, pa vizë, qësh me dalë? Edhe pak në liberalizojnë. Na e liberalizojnë. Para se me dalë të disa anekdota që i kemi marë titujt e tyre nga librat, dhe doja të bëja edhe një 2-3 pyetje. Fillimisht e përmende odën e gjyshit tënë që e kalium si shpejt. Unë po du veç më të këthy ty të oda e gjyshit tënë dhe si vogël që ke qenë, a ke pas qef në atë moment me qenë një buri madhë, me marë pjesë muhabetet aty në dhe që ka diskutojnë, a veç ke qi qaj? Ja, se fëmija në të ka nejtë në Trapazan. Do me thonë, a ke mujtë me një qau folë atë? Po, me një, po. Mu një mërgjimtare ta që më ka qu anekdota në Gjermani jetën, të u ta gjijaj. Ajo, kur edhë, para dikë, dhe mujë tre, nejtë të mpitë më kafe, tha, kur vike mujë lëshë në të, tha, baba më thërë, kënë isha vogëllë. Hajde në që aty rritë të apazan edhe ngonë në i bisedë, në i bisedë meqme. Po ishte një femen shumë e zgjutë, shumë e zgjutë. Jeshtë da një zakonisht më la për shtype, fa kur të vi verës, kemi najtë ma gjatë, se për nëshe e kom kuve në shkurt. Po baba tha më thyrke, hajde në që se është mujlosh i këtu, edhe një në i fjallë. Kom tha shumë anekdota, një më apostoj, tjera ta kur të vi të sjeli. Edhe më kujtohen se ty ledzu për shambullë, është edhe një, se popletet, anekdota ledzuhet me një frymë, do në shpejt, ledzuhet, ama ki qef me mësu për menësh. Aja është, dëshira e njerëzë është me mësu edhe me mësu. Njerë e Gjepri Fati është gazetar në Zvicër, për është një postim atje këshkru, ja po shërën sa Lizogjanit, të shështë shka kumbone, tina që është shumë njeri mirë. Kur për e ledzaj, dhe të jëmë njësë me shku me një manifestim, ty ledzua në gjithë, dhe të umë kalu atë qytetin, ku shku në qytet tjetër. E hu pa thet atë manifestimin, po u knosha me anekdota. Dhe më në qështu, është puna... Shari mirë ko ka kohet. E ku më bo promovimin e Kosovës, në Macedoni në Dibër. Në Dibër ka qenë i organizum, jashtë zakonisht. Mirë, se Dibrant kanë anekdota shumë. Dhe të një këmë bo në Shqipëri, në Livrasht. Mirë, bashkështu të pytë se në cilat prej rajoneve tona shqiptare, pavarësisht cilat shtete, Shqipëri, Macedoni, Kosovë, po edhe pse jo Malzi, ka mas shumë të anekdota shqiptare? Anekdota shqiptare ka nduka gjenë shumë edhe në Drenicë, ku ka pos kula, ku ka pos oda. Shqipëri ka në Shkodër, për Shqipëri fatkesisht kanë guzu të regohen anekdota. Nuk kanë guzu të regohen anekdota, se anekdota gjuna të fjole, kërkoj një... Thirëse. Për ka folë anekdota, ka thonë, unë jëmë si Patligjoni. Ki kujdes, kur dënë më më kafshu, se stërpiki. Ta një ta mori në notë edhe ty edhe mu. Edhe stërpik anekdota, se ka posë rast për shambull, unë e këmë tërgu një anekdot se hynin jeni që na e prishin muhabetin. A kuptoj bila i njëri? A, 5 minuta, tha, po më vep një leje se kam një mledhi. A, po ma tregojnë që shikja ke thonë, i ke thonë ati njërit? Po ta tregojnë. Ta një mora kritika pej zëtit shpis. I me qëmë ku ka kompë më dhe? Tha, nuk u dashta, me thash jo unës nuk thash kur gjë. Vë që të regova, se javan fjallën, ku e patë. E unë të ashtë ndërhyrën, a thashtë po, thamë të regu, keshë të regu një anekdotë, po falë ti se ti erë dhe ta. O, thashtë ka jo marakunë në anekdota. Thashtë kishë pasku një onë i musafirë, edhe kur hini mërana në odë, ajë musafiri, thashtë, pithet miku, është e gjëmonë, po shkej me falë gjëmonë. Po tash përshka këta onën, së pojnë me shku asune. A mjetë marak, se kishë lasë i gjumon pashku në gjami.
Apo vjen edhe ti, tha ty, bëndi, as më mora vdes, as më falë. Unë për të rgaj tash anekdote. Tha jo, unë të mësoj më mora vdes, a për më falë, s'ki nevoj me falë kur gjë, veç shka të bojmë na, kur të bim, kur quhëm, quhësh, ty të shkruen se vapet ma shumë se neve, se pëhen për herë parë. Edhe pranej, aj shkoj. Aja, namozi ka dy pjesë, farzin edhe sunetin. Farzi falet me komandë, Allah e këber tonë për herë, Allah e këber qënë tonë, me hëgjë. Suneti është pjesë e dytë, falet veç e veç si cili, bjen. Kjo pjesë e parë i rritë ke zemrë ati, ka komandaj kjo hëgjë, Allah e këber tonë për herë. Thashe, pjesë e dytë, kur fillun, suneti një për bjen një qëhet një, aj me të në komë zdi, kështë kam dhe hojë, kune e kojë zanonë e prishirenin, për mirë ke që shku. Aje kuptoj që ka prish ranin. E ka prish ranin krejt. Edhe u qu mas një 5 minuta, po mëra kritika për zëtë. A e pa muat njëri? Ha? A ke pa më nëjë? Po jesë, këm pas që shkur me pas, se nuk ka qenë buri mire. Për që ata unë e tërgohë atë anekdote. Edhe një anekdote këm tërgu me një ven, a i tha mu ma gjujtë, ta shio për burë. A ja kështë pas gjujtë ati? I largun gazetarët më të mirë prej rilindjes, i vetëmi venë Kosova që se ka gazetën Rilindja, tënë në shtetet e Jugoslavis i kanë mojtë ato. Rilindja ka qenë një vlerë e jona. Edhe shkoha me i venë dhe aty kështë qenë joni edhe unë i të tërgova, thash, u bo keqë kjo punë, thash, po pe ilustrej me një anekdotë, thash, ishë mi sëpari shkën joni, kur shkoj aty, pëpyta që që ti djemë të ki mua betë, me ta, fa mirë janë me shnetë, të mua betë s'kam, pëse? Fa se nuk pi kuptojnë senet pa u bon. O mi këta ti pas ke berinjia ta të mi të tha dhe mas i bon. Edhe mas i bon, tha si kuptojnë, e ti pas ke të mirë djemë. Vëllë, pas ke gjujtë krejtë. Ka u këthyma, e tha që ato ma gjuve mu. Sa e shë njoni për iniciatërve që duhet edhe rilindja më jik, edhe krejtë, dishka mi a fillu. Që s'ki një bazament të sundërtën, kur që për mi, se s'mun është pa temel me bon shpinë. E, kështu është të puna e... A ka pas në herë në i kusht që tu ka idhnu fart prej anekdotave? Jo, se vart për njëzë, unë ka në herë i zbuti pak. I zbuti pak, ka në herë. Kërke edhe pak i butë, do me thonë, nuk e bën shumë, nuk e avrënën shumë. Mirë, po, unë e këtu e kom një listë që këna, bas titu i vetë, këmë nga të regu anekdotatë. Të shuhojmë tash edhe ti ndëgjujmë krejt bashkë, por pasi ti ledzoj e fundit është pytja se apo dim edhe mi rujt anekdotat, po edhe me pos anekdotat reja, se për shambull nari një ajon, sët pëjetojna. Edhe tash mas 100 vjetë, ne halona mbesin këtu anekdotat që ju i keni shkru. A kena në një që thojnë për shambull e kalon fila njëri? Gjdo dit krijon anekdota. Gjdo dit. Në biseda, një bisede shkurt e kryo një anekdoti. Më njerë, unë e kam po një esej, kështë shkru një profesoreshe Shqipërisë, edhe i shkrujta, thërë, a bënd të shëndrojnë anekdotë. Tha, nuk pëm kujtohet emni ati që ka tërgu, thashe edhe që ka tërgu, thashe ka një bidikuj. Edhe e shkurtova unat, a ishë dy faqe, bona me dy fjali. A shumë shtirë me shkurtu? Po, se duhet me qenë fjallë të mozëna, me menqërije, urtije, sene. Edhe i tha, aty pas ka qenë muhabeti për femnen, në hëtë për grunë. Edhe njeni thëtë, gruja është si këpuca, e merë s'pil qenë, e merë tjetërën. Edhe aj, pas ka qenë aty në hëtë një njeri shumë i menqër, tonë prisqin që dhe të reagon, aj s'friste. I tha një, ja për një që ka po thëtë, tha për mire ka, që shmëre dhe ti pëthu qartua, jo thëmë s'pë thëmë. Po a e ka mirë, a që më nënë me komë, tha gruja është këpucë, a që më nënë me kukë, gruja u kurërë. Ato e bo një budalë tani, me komë për fletë, jo me kukë. Kështu kryojnë anekdota për gjithë ditë, duhet shënëvën, duhet edhe, për që më lunë i kom më lezë, qëtë 8 libra, se që dhe i ka ma shumë se 300. Ma shumë se 2000 të kam bo, po ma shumë se 2000 janë. Edhe se kam menen me ndalë, po besoj që gjithë herë del edhe maj mirë libri, se fillimi është pak maj eronë pak. Po, unë i kumë donë 5 kaptina. Hera parë që ndohën anekdotat, jenë libra të mija. E para është
vërtytet njerëzore, urtia, menquria, drejtësia, patriotizmi, puna, edhe puna është vlerë. E dyta, kaptina dyti ka anekdotat vese dhe të kurit negative. Është ironia, hajnia, gjelozia, mashtrimi, zullumi, friga. Kaptina e tretë është raportet me zinive, burri, gruja, vjera, miku, dorsma. Këtë ka të bëjmë me këtë pjesën e tretë. Kaptina e katët është religioni. Kisha, xhamia, hoxha, prifti, haxhia, tjere, tjere. E pesta është pjesa e fundit e jetës. Vdekja e pamja, ka anekdota. I paske marë krit këto elementet e jetës. Po te libri i tetë e kumë shtu edhe një. Anekdotat, jo nga mërkimtartë, po anekdota për mërkimtartë. A, ta është edhe për mërgjimtarë. Edhe për ata, ka pak mi thera dhe ata ka pak... A zdo milora hatë. Më zdo milora hatë. Mirë, edhe krejtë kënë fund, qësht me të ndorë t'ju anekdota? Mu, oda ka qenë ajo, që i tynë... Prej gjyshit do me ta. Tynë dhe gjyshi ka qenë shumë i aftë, njeri që... Kur të regën të tiparët e Hasan Prishtines, Bajram Surit, Zefit Vogël, i përshkrunte, me mjeshtri, unë në interesajshin, po, kur të regojnë aje anekdot, ato është e në isha tani, kur dalësha, në i të pletës edhe fletore. I me shmi shkrun? Po, po dola manë menë. Po shkojnë, ata është të tituj që i kemi këto dhe kena minë dëgju anekdotat për i teje. E para është, ju e keni në kry punën me Amerikën. Ju e keni kry punën me Amerikën. Masë qësaj luftës, që tash kur kryjnë bombardimet, këtu kanë qenë edhe këfori Spanjolë. Se janë antarët NATO-së. Komandonti këfori Spanjolë del në pej me përkthysin. Me shëtit. E sheni plak të ardhë, rrugovas me atë shollën. Dhe thëtë, nalëma që atë plak se du me pytë. Edhe harrova me thonë një fjali që gazmen zojmi, para 25 vjetëve, e ka kuptu që në Anglinë, Lengolen, po mojët manifestimi botënor i folklorit. Edhe qënë ansomblin Rrugova, edhe dyra pësat sali në Feritz Krasniqin. E zonë venë një parë. Pra ndaj po thëmë, nësë kemi ditë mi prezentu, po ku me morë një gazmen, sëtë. E dhe të shkëj, thëtë nalëma që atë plak se, thëtë pëdu me pyjtë i shka. E në, laj, thëtë kjo pëdu me pyjtë, kjo është komendon të i këfori Spanjel, ta pëshkëj në fundjavës, veç pëdu me ditë se ti ka dhe në drejtë, mësi e plak, që shënë sjellë është arë të unë. Thëtë nuk këmë një fjallë të këtë qia se e keqa në ndëgjohet. E po, thuj veç, thëtë që shpo të thëmë mësë manë rë. Për që përshkëj kanë këta, nuk ka problem, se këta kanë kry punën kërë kanë zbulu Amerikën. Atëherë kërë kanë zbulu Amerikën, se Spanjolët dhe Portugezët kanë zbulu. Që atëherë kanë kry punën kërë kanë zbulu, qëfarë mesajë. E tash le të shkojnë ka dojnë se këtu e kemë Amerikën. Se Amerikën e kena këtove. Këta kanë zbulu, që atëherë kanë kry punën. Në kam pështu, prej vitim. Tash, tash, s'ka problem. Gjyqtarët nuk kanë kashtë. Kanë shti njonin bërë këse kështë vjetë bankën. E zonë edhe qojnë burë. Kur shkini në dhëmë aty, e ke gjetë një një burgosën. Tha përshka jeti në burë, këta këmë vjedhë një kërkashtë. Sot kanë denu, tha dy jetë. Po ti, tha unë këmë vjedhë bonken. Po sot kanë denu, tha një vjetë. Qyshme tha një vjetë i bonken, a unë për një kërkashtë dy vjetë. Tha më së pëpëdollë, ata gjyshtarët nuk hanë kashtë. I pas ka një para. I përgjesh shumë mirë, nuk hanë kashtë gjyshtarë. E kam ditë se nuk kam e të një mu. Dërvesh kë gjulli, kishë pas edhe një afsi. I ka dalë zoni që kur t'ju frynë fëmijive, se s'ka pas mjekë. I kanë që të hëgja të nëjë kështë që i ka frynë, të nëjë faltëra. Njoni e nëllë, thëtë dërvesh me mu qako, ka gjithë ditën së më ka mejtë, thëtë, apo më frynë pak se këmë një që për në hajrë fryma. I frynë kë, a jepë do pare tima, se në tradit ka qenë nëse si jepë o gjënë nuk të bë hajrë. Edhe, ati si menë kë ka heqë gjithë natën, njësit me njështë dhja zërë rrugën, thëtë këthemi pare, pëse, thëtë së më ka mejtë kë ka gjithë natën. Vëllohi, thëtë e këmë kuptu, e këmë ditë, për zdesha më dvo marak. E që shë dite,
Tha e dita se kur të frysha, te ptiske fryma në balë dhe mu kthejke, kishe kryjt e fërt. Kishe kryjt e fërt e, për zdesha më thonë, tha. Tjetra është, do të me ka njëri i mirë se nuk e një? Një farë komandiri i policisë në viti, i pozharanit, Isuf Zuka. E postova një ditë këtë anekdot, qëfar vlerësime, qëfar komente, ta mon qështë këtë thonë ka qenë të tani, pëse ka qenë komandant i policisë. Shumë njeri mirë, ose jelë mirë me njerëzë. E ta është njonit jalypë qike njonit, po se njefke, nuk e di ke qëfar familje është, e shkën të Isuf Zuka me pytë, dhe të këj komandiri policisë i njeh njerëzë, e njefke këtë këtë, hinë në zyre, tha që është të shqiu marrë me punë, tha për të pësë për marim një në qikën, s'pe di qëfar familje janë, erdha më të vetë ty. Tha valaj, nuk e një, po e pja, pse? Tha se ata që si një unë janë mirë. Qëfar filozofije për dorë. Kur t'i hanë, veç pa, kur t'i hanë dredhë, i hanë opingat, që ta s'pe kopte e sënë. Për para, jenë maru opingat e lkure. Kur t'i hanë dredhë, i hanë edhe opingat. Kur t'i hanë dredhë, i hanë edhe opingat. Për para e në maru opingat e lkurës, lkurës të bullet, lëpës. Edhe i kanë maru, e tash atë shkën njoni me thirë një plak. Se kur kanë pas një problem, dy part i kanë thirë pleqët e vetë. E kë shkën me thirë atë plakun, apo vjen pleqë sënarë për mu. Thëtë po vi. Po kur qëta i me përcjellë, jelëshën këtë dë parë në gjepë. Lëshën të, të të kërqa, dëtima, me riparët të të nësviju, në me parat jë me të pleshnu. Po kërqa se janë këto, dhe të jë, dhe a dithet kërë në i mërëshin nonë ato pingat e lkurës. Ato dredhët, ka i kanë prej ato cëpat e vugla, dredhët, në theshin shtinin dhe i felë se i hanë qatë, tani mësuhen në i hanë ato pingat. E felë këka? Shumë e felë. Kërqa nuk ish ku qesha? Njeni për Bajram, nuk ka pas pare, edhe shkan një dyqan. Për i thët, dyqan gjivët, apë bje parqin për Bajram, mas Bajramit të sjeli pare, se nuk kam. Apë me e besën, thë pu. Ja dhaj, parqin, kësë kishë që shja qënë, se s'kishë ka i merë. Edhe Bajramit tjetër. Ta shë duke prakë, po aty me shku s'mujke, se si kishë që pare. Shkoj me një dyqan tjetër. Tha, do më mërgjiptari më ka që u këtë anekdotë, thëtë, a bënë më më dhonë harqë për Bajram, sëtë, a ma e besën, që i bje parët. Ja, së bëjë për ta më besën, e kom lënë pengë të një dyqan tjetër. Do hënë i tërgët drejtë, së mu i besën me dhonë dy vena. A i thëtë, sa i pare i ke lënë atje pengë, besën, thëtë, që ka që parët, meri shko që e atje, bëjë më besën mu. Qëhet e merë lëper, ku qeshe kështë pasajmë në lëpa, me qëhu në bazarë me shqitë, për me shku bja pagu parët, se u sëllë mirë shumë. Gruja tha ku për qërë ku qeshe në burë, tha për dhe që s'kem, në e thonë, fytin pa tomen. E me gru tha, kur gjëtha nuk ishë ku qesha, shka ishë besa. Kur gjë nuk ishë ku qesha. Kush po të përmen? Ha? Kush po të përmen? Të e në raportet burë i gruja. Grunë në mundë Lemza. Lemza, dinë që kanë Lemza? Po, po. Edhe pithet burë i kush po të përmen që i po të mundë Lemza. Po që njeri, qka di kush po përmen? Ja, ty kongë në këtu kush edhe fillan me rej grunë, pëse për mundë Lemza, se kish një që i patë përmen dhe kush nuk të mundë Lemza. Edhe e reja, për i lemësës. Pse për ngus lemësa. Asë shkenca se ka zbulu. Verës Muhammed. Një fshatë desnjoni, po të nuk ishin hëgjë. E qojnë një Muhammedin, një djallëtri, me thirë hëgjë një katon tjetër. Bëra të ngumë. Për para kanë ro bëra të mëve. A i shkanë. Minë zimë rinat, jenë e rrugë.
E thët hoxha qështu shtu, du të me ardhë, quët hoxha, thët priver para, thët, ja, më më po njerës, ty prinja i bëllë kështjel rana, ne të ashe dhe knej, thë më më po njerës para hoxhës të jesh më shojnë, shëgjem në vidjallë, thë met, a Muhammed e kështjem, po met e thë, se mi thë Muhammed, a i thëke, pas ka emni në madhë, priver para, po kërë me mjeshti, thë met e komem. Kur hene në katun, njoni, o, Muhammed, tha, më ndullë, bre. Tha, po, vëllaj, bëllë, si, shkon rruga, hoxha, tha, për ti për thejë mete, kom, tha, vere, se kam Muhammed të dimit me. E ku ka interesante dhe që kjo, mishin e dyrit veç për Bajram. E, këni mërgjimtari vlacës, vlaca që kanë grytë Sarajevës, grytë atje naltë, kur të kalesh Sarajevën, pak pa dalë të Suareka, blotë ashtë një katonë. A ishte mërgjimtarë në Belgjikë. Edhe po të regënë, thashkova në Shqipëni, ndikur në vitet 93, kur u demokratizu, pak. Edhe shkova në Shqipëri, tha, me shëtit. Ditë Bajrami, tha ishë. Ina me një kësi hotel ka që ndajti atëre. Erdhë një fëmi i vogën me fara, fitilat farave i shqitke. I piskatja i kamarjeri, tha, dilja është. Tha, shaj dhe tëune, atina. Dhe kjo ishte shumë i shvillu, me fëqishëm. Dhe i thash, më shilegojnë se ki punë me mu, ati, kamarjeri. E në zora, tha, njën, pa të thy 100 marka, po njën 90 marka lek, tha, jashtina në gjepë, e mërë një fitil, fara. Se le t'ka manë, i rrët kapitën. Edhe duraj, finja u gëzu shumë, shkoj. Njerit t'i kësh bo për shtypje kja. U që u thajrë në tavolin, apo vje bre se ditë Bajrami, po kërë që për silë, për drejtë Bajrami. Po s'kam bre kohë, unë e dojë marë me fshetit Shqiprinë, nuk dëvënej. Edhe pranova, tha shkova, nej, se më s'me gjatë. Unë e restoranin e kam thënë në Bruxelles, unë e di erën e mishit, si të ni, qëfar mishit është. A është i derë, taj ljopës, taj vichita. Si këmë një mrena, thaj një vajere në mishit derë. Edhe për vjerë aja nusja, për nëjë bjerë dreken, në qitin të avullin, edhe për thëtë bukë. O ti njeri tha, ndodhë që këj Kosovari nuk e hanë mishin e derët. A që jo vëllë në Kosovarë të hamë, vëqë për Bajram e hamë. E dur një anekdote mirë. Ko gjo shumë, vëllë. A more me këqka ko ke bo për Gajrat? Një vlacët, shkon me pa një mikë, se i shkon shumë smutë. Edhe shkon me pa, kur shkaj, se që shje, përse njeva që je shumë, vëllaj dhe shumë keqë më konë, që një 3 ditë jam përmirësu pak, po hoka pak, po flajka pak, po pak jam përmirësu. Vëllaj tha dhe boba, qështu boba ju, dhe një o pa dek, tha u përmirësu. Gajret madhi pas këdo. Shumë gajret. Tha mërë me këta për mirë ka këpër gajret ti. Ja përmen këtë dekën e bovës duhet. Po, ju përmirësu javën e fundit. E ka vizën C? E kjo është aje pjesa që kum shtue atë kapitullin e 6. Për shembull, mërgjimtarët shumë jenë martue për letra. Për letra. Po. A e martesa për letra nuk është në regullë. Njën e i veleshtes, veleshta e strukës atje, e merë një dhije qëtë në pazarë. E kishtë të lejis mirë, me ruza, me lule, me e kishtë bon, edhe ja kishtë kru një letër në balë dhe një në bishtë. Kure pëshpashin njërës arsë, kure shtarë, u afreshin, e kështërshin 5.000 marë, 4.000 në balë. Ku përnë 5.000 mojë ka një dhij, ta këqërë shka i shkru në të bishti. Kure këqërë ka tje lezekje, ka vizën të sej. Se për vizë për martohen. E pas ka pështu, atë farë se du për armë. E, thash, njeni i vitis, e kam edhe emni në shenumë tina, Haki Bislimi, i Verbonit,
të vëtisë. E mjelarën, edhe kërë shkën në nëmi për i tërgën babës. Ta babi ku mjelarën, ka dalë lavra shumë e mirë, edhe e këmë gjithë ta një farë për thejtë, thanë që për paguj që shumë. Për shfarë fare isha e bërbirë, thë fare rusit për thejshin. Ka qenë një grunë, nuk rritë ke i madhë, për kallin e madhë. U thë atë jashin, si ta norma pas ke për rusin. I sholla, asë një kukër nuk dinë. Asë për orës po du fara të ruse. Me zbut marifet. Ne gjaviti, pëlltar. E kishë vra një uktë malë. E mu të dakashtë e qiti në kere dhe qiti ukin, e ishtë dalë për bepa njerës, për ju të rëgën njerësve që shfar ukit malë këmë vra. Kur për shendi dojt vjetën një veseli, në edhe e veseli, të pa e, pa e, shkoj, aj, kur afru, që ka kobre gja veta, që shfar ukit këmë vra. E mërë një për tha. Me pas punu në punën tonë, sa ke punu të i pëlltarë, tha, unë e kësha zbut një ukë. Edhe sot isha dalë me ukë për dore, e kësha shëtit. Se me zbut është marifete, me vra është letë. Po. Edhe u këthyja, një shpisa e po që s'ka bokën. Së është najfar punë e kome ditë qka. Po që fry fëmijot? Më të rëgjëve dhe pa mërpara që më si s'ka posë mjek, kur kanë posë mija temperaturët, dishka kanë që u të hëgja. Për mi fry. A e nusja që majke ngëri këtë fëmijon, kështë qenë shumë e bukur. Shumë e bukur. Hëgjës i shkeshin si ka nusja. E të është fryma, shkeshin përsi, këshër ke ka nusja dhe fryma ke ka nusja, i lushin flak nusës. E po burri, që për frynë ka fëmija, për frynë ka nusja, e prekin që da tha, hëgjë fry, fëmijë të se nusës i fryon. Gjasë duhet me jahjek. Gjasë duhet me jahjek. Një mërgjimtar vjen për i Gjermënije në Mitrovicë. E vlovi ti i thët, vlovë brethet më ka prosit mi ku jam, kur të vjen vlovë për i Gjermënije, me artë të unë e një notë se kam qef, edhe ja u bëjnë një darkë, sa s'ka ma. Edhe shkujnë ta, nisen shkujnë. Kur shkujnë atje, a i kështë përgatit pej supës të në tërtë. Këj vlovi i madhë, ju e i mërgjimtari, po këj vlovi i madhë, shkoj hesë. Edhe i shkanu më tu, e i më shoj, bume, bume. Këj prek e ka herë dhe i të kjo batë, ka tolë, mu se vëllohit vëndzarar. Aj, së dojke me një bile. Kër natën, filloj me gjimu. Shka ki batë, a tha myti barë, ku patë. Thëjshë edhe të preksha, o bu dollë, tha. Gjonë nuk dhët me prekë, po dhët me ahjek. Se gjonë ja nuk mërvesh. Nuk mërvesh. Ata janë të i punu? Isha bile një shërkë shkaj në Zvicere, po më thirë. Pre atjetë, po më shku në mesash. Tha jam zonë të dëshukë djallit, po janë bukur shëshni e mirë, tha. Po së të më anekdotë për Zvicere. E të tregaj, unë, mas më rëmë i thaj u tregaj, ku e këmë morë, dhe veç. E ja postojoni që të anekdotë. Ka shku një onë i thashte vlavë, a kë shku të djali. Ka shku të vlavë dhe ka morë vlavë për shetit në për qiri e venet ndryshme. Në shqiptarë flasë me zonë pak matnallë se tjertë. A i njëken rrugë të full shqip. Kër i njëken a i kafe, të full shqip. A ty shqip, a ty. Dikur i këtë basa që ka vërë punë, ata vë shqiptarë, vë shqipë për fërin, ku e në Zvicërantë, a Zvicërantë ta jenë të punu. Ata ta jenë të punu. Kjo është lista që na i kemi zgjithë titujt bashkë, po para mëse me përfundu këtë bisedën, a kina janë e këtot për momentin për vjërën edhe nusën? Po. Apo ma të rigën? Po të rigën. Për para, kër është ku nusja, e kanë bo bisedë me dhëndrën, që shmi jo thonë prindve, jo veç emnin. Po, nëse ka posë emnin Hasan, Hasanova, Inge, Enge, Og, do më honë, jo veç nëmen, po me i bo nërë. A i vjeri kështë posë emnin Bislim. Po,
s'kishin pas kohë me bisedu për këtë punën e, që shmi thonë. Prindve dhe njësit me njësë hini vjerë në shpi, nusë e tha u qovë, bislim. Bislim e tha po, vërë bi u qovë. Nuk i erdi nati, pëse nuk i tha bislimoga. Po vjerë si erdi shumë branë, se vjera dhe me nusë nuk i qojnë bashmirë. Kur dulë bislimi vjera i tha nusë, bislimi e ka i farbishti mrapa. Duhon du të mi thonë bislimoga. Aja se kuptoj mesajin. Kur u këthy bislimi, nusë tha, a u këtheve bislimoga, bislimbishtja. Pas ka kol vjerën krej, jo pas ka që tensionin dyqen. Njerën presheve këmë dëgju. I des burin janës edhe tash me vajtu, jo në afru. E pithet ajo vjera, që i ka dek buri, nusës. I ke buhë izmet shumë afro, edhe të thuja një dy fjallë, o zdi me vajtu. Po dy fjallë tjara tri. Edhe aja afruhet e pja, të thet një dy fjallë. Mërë bab lu e komën, sa ma shpet me rëdhe në onën. Po, tha zëtët, vrof, tham nuk thash këtu. E rej, s'ka dit. Zotëri, Zogjani, unë të falenderoj shumë për kohën. Në fakt, kemi planifiku me bisedu ma pak, po tash përshu që një ure, 7 minuta, jemi bashkë. Koha ka kalu shumë shpejt. Unë fillimisht uroj shëndet, edhe shumë suksese, edhe shumë mirë që dhe na trit për mes librave që ju i sildni, kemi se qka me ledzu, edhe qka me majt, edhe qka dështa me bërt për es pas brezi. Kështu që falimderit shumë për kohën. Edhe unë ju falenderoj, edhe kam një mesaj, një përësi. Sa ma shumë emisione për trashegimin tënë, për traditën tënë, se kemë shka prezentojmë. Janë bon dhe emisione, veç pikale a i sfikqyri, hecë se vërtet e kemi lanë mëra pa trashegimin tënë. Një emision për këtë qëpletën, një emision për plisin. Një emision se plisi është diko një vjetër, 5-6.000 vjetë, pa penj, pa kur gjo, vish me lesh, pahët. Bile e kam një anekdot për plisin, kur se matë manifestimi dita plisit. Edhe kemi kërku që të matë manifestim kështu i regullt. Edhe aty unë i të regoj do anekdota, po shko një onë me ble një plisë, po s'kisht e kisht pas kërit e madhe, së në gjoj, i këtë një venë e gjepë. Pithet ati jakiplis për mua, i uzu se nuk ju shetë kësi i kisht darë shumë i madhe. Kërë qitin kërit të amon? Mirë po jamajt i dëfish. Tha pëse për po plisat që ka që po kërstaj qenë, tha po ti së në gjojnë plis për krytan. Tha o lema tha në hesa pëse valohaj asti që si krymodhi, tha s'ki me jesma. Ka me të mbejt plisi, pa u shqit. Kem material, kem vlera, kem trashigimi për lakmi që mund të prezentojmë, që të ndëgjojnë rinia jonë edhe të mësojnë senet, të mësojnë traditën tonë edhe tani regullohen punë pak ma mirë se kështu. Falim djerit edhe për kohën, edhe për porosin, edhe uroj shumë që prapë këmet pasë në studio dhe për tema tjera. Mësë të pëpojmë bajatë. Ju me një harnesër. Ju me një harnesër, kur të vjen edhe libri tjetër. Ashtu po. Kuptohet. Falim dhe reqëm edhe një. Pas kështim u gut pak. Jo, pak po. Një avë për para, janë një skjerët me barë nusën. Falim dhe reqëm. Në në reqëfshi e u zëfshi. Me që temi të dashur, prasi që patë në studio patëm të nderuarin Sali Zogjani, cili ka plot të dëvëllime me anekdota shqiptare. I fundit është anekdota shqiptare nga mërkimtarët, e që është prit mjaft mirë edhe nga shqiptarët kudo që janë në përbot, por edhe në vendin tonë. Janë këto trashëgimi shpirtërore të cilat për cilën brez pas brezi, por edhe kanë filluar me urujt me anë të shkrimeve të ndryshme. Kështu që falimderi shumë për vëmendjen, jemi ko gjavon me kohën, edhe e lusë regjin që gjitha materialet që i kemi përgaditur për sot, ti lojmë gati për nesër. Kështu që falimderit edhe njëherë, me njerë pas emisionit të pas ditës se keni emisionin Info Dje me Pleurat Saliun, edhe pas Pleuratit janë edhe lojmet e DTV-s me Dorontin Gashin. Dërin takimin të unë të radhës, mirë mbeqim.